Atë bini e konë bashkë me mund kërë, veç kërëjeta në ka dohë. Se ma përgjidi, dy dorët jaleshën e kësajte. Më në shohë për kërësh e këna shqinë mërëna. Atë në komë që më i ke më qurë, kretë korbë. I matë latë unë. Me thonë, së dhe është ajë kriministër, veç punë Allahet për të fëqishme, aje konë fëqinë e tina. Atë bini e konë bashkë me mund kërë, veç kërëjeta në ka dohë. Atë bini e konë me mund, ata kanë matëtuën non-stop. Albini, ndesh me ditën, kur gjuhën sërbe folë nuk e konë burgë. Non-stop matëtime ka fosë. Non-stop gjuhën anglezve ka folë. A e veç kësh mundet me rajtë, unë në sërbe këmë fosë, vëqë krevetet, që në kanë dohë. Unë jëmë konë mund naltë, kjo konë mund poshtë. Oso unë jëmë konë mund poshtë, kjo konë mund naltë. Në dhëmë. Non-stop kajnë sjellë, organët e sukurimit Sërbis të asyjt në venit që kanë prejkë. Që kanë konë Sërbë të Kosovës, që në konë mërëndën, këtu që kanë punu, ata kanë në shjellë. Vështë që zonë, Albin, hajde konë, të ime të këtu. Pra Albini ka qëndru dhe nuk ka punë kërës? Ja. Ata së mëjmë janë gjitë, Albini ka qëndru, bëndë që fa ditë që në kanë marë më në shumë për zhesë, o konën, ma zeshe që kja, që kjo dera e shpërrit. Më në sofë për kryshe këna shtinë mrena. Në katër e një gjithë e kanë marë. Albin, hajde me rruj për jashtë. Ishtë shqiptari juni, ishtë me të krasin që pa ato e kanë rruat në përrevësë. Gardiana konë. Hajde me rruj për jashtë. Vecë që këna një njerë, au! E pashë. Kënë e qënë më njëtë, në 5 orë që në kanë qëhu, ato këna njëtë të dera autobusës, anë komë së mëjke më qëhu, kretë korbë. Qëkonë, i matë latë unë. Albini. Qëkonë i matë latë unë, i të shkitë. A të karo me full në iherë me bollafë me tonë bërgë, shka të thëjke? Me qëhu, bëjë në kona. A këri bollafë me tonë? Normal. Ofitërë dhe ke jonë është, po s'kem për kënë me luftu. Për Delavërgji, për Hojna, për Lahpera. E dhe në të kohë i ka thonë që të sena? Po, në kem për kënë. Në nëse nesër i më pështete, nesër funksionu i më pështete, por në kem për kënë, kem shpionë. Nuk kom me rëndësi me amën, zdo me dhonë. I fshatët e onë që të është i rrëth. Dë vlasnin e vetë i ka dhonë për 20.000. Shka unë të kapija konë, kërja bëndë e tha, nana ta qafësha. Kërë jetë të vlasnë tënë për 20.000. Po mu që janë bëndë, e ka pritë këndatë. Fëtë të rrimë me 20.000. Këtë e shka e tha merë të qëtë 20.000. Tanja, unë është më më dhëndë të e basë që shka pështu Albini? Albini nuk e ti, unë e masanejtën e këmë. Ju më shumë pak ma herë, para Albinit, ju më shumë, nuk moj më ditë ma të që. A ka posë libra ato, a ka ledzu libra? Normal. Libra ka ledzu, normal. Gazetat i ka në orë, në ka orë tonë e gazeta, jo që ati. Po, me thonë për ngesë nuk ka posë. A mo, të undë, shkite të undë, Kosovë e sënë konë, ata kanë më të letu, gjesë. Sënë konë, shkite të aty rezit, ata s'kanë prej korë. Asëne, bënë e sopë kërë në kanë pru njësë në gjukatë, që njësë në kërë gjukatë në dhe në nërshu. Në konë që së nërhije. Kërë ka piskatë një gardiani mali gji. Bërë që! Dhe nële ka këqyrë. Përseri. Qëla dhëmë, ujtë vojnë e kanë gjukatë për më në gjekë përës neve. Në e në konë në bërë konë. Në lërgu. Vështë të në shkëm dhisa. Vështë ka bërë, jau, majko, puh, që kanë hinë asoj se u pësë natë. Për shka për gjuhën i ujdualjo, shkitën, të e rrë të matlatuën, për shka gjuhë që ujdualë me dhe gjinë në poshtë. Për shfarë shëvje, kur që leje ju e në dritarë me këshyrë. A u konë Albini në qatë zonë? Jo, Albini nuk ka konë. Ku u konë qatë konë? Në përgjesë. Se na vështë në në gjukatë edhe me e të fështije. E di jënë,
kërë afruën që shkave, që i të rëgore, ka që i thaë të, sa shumë jam i njësorë të komunës are, kësë i ranë drenicë. Që dhe që pësëm, sa që 50 vjetë sa që jem gardian i burgut. Vëllohi bre, venë e punës e lëshoj, shqiptarë që bi. Se me bukë ty një më rritë. E parë sa që luti ujtë, për që ta i urnëva më ju kajtë në unë naltë. A u koni ashtë për me sërbë albini në atë ku? Aj, fytër të shku me ta. Për që anike të këtë. Kësëva grëbëllike dhe pesë parë që tamë. Që e ku jam, vetëm, që e ku jam. Arnovës Kosova Republikë. Arnovës Republika jonë. Shteti jonë. Ata të në hisin, babu. Së kur që kësë fijak. A konë fil korbë. Pra do me thonë, soherë a i ka bërtit, ata e kanë rej. Normal, soherë që ka folë kundër tyne, ata kanë më të tonë. Korarë kryqikus, që hinje kryqikus, mo kur s'ka këtu njërë gjallë me prejkë. Që hinje kryqikus, në murë në evidencë, e thadë që tash, që në ju kryqë. Që dhe thadë, se ma të i kemi e botë që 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 këna bërë. Shë nishi ju kure pa ishë të e rej, ashtë të një gjallë të ri, albin kërë. Gjo ma shi e skesh, të skeshë që mi bo. Në dhe dhejtë me një asë, që mi bo. Po që të në koridor, ju në sunesh. Po që që njështë, vështë e për këtë ti, do që amë, hajde kon, e që që në matletajshën për jashtë. A kishe besu ti që një djallë që u rej, u maltretu, që ashtu ko me arrit mu bo kriministër i vendit në atë ku? Jo, se që farë matletima i ka pos, në këna pos, për jo saj. Bëndë sop që së duqe, të qilë. E tash, me thonë, së dhe është ajë kriministrë, vesh punë Allahet pletë fëqishme, aje kanë fëqinë e tina. Se ma përgjidi, dy dorët jaldeshën, e kësajde. Të i rahë. Po, fëqinë Allahet e kanë dorë. Komandimi i Allahet e kanë dorë. Kërkushë, vesh komandimi i Allahet e kanë dorë.